Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15. Presidentja Vjos Osmani në kuadër të samitit të 4 të Komunitetit Politik Evropian ka takuar kryeministrin e Liechtensteinit Daniel Rich. Gjatë këtij takimi, presidentja ka theksuar nevojën e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. I shpreha mirënjohjen për partneritetin dhe mbështetjen, duke ritheksuar ndësinë strategjike të antarësimit të Kosovës në organizatat të ndërkombëtare me çrast potencova në veçanti antarësimin në Këshillin e Evropës, ka thënë presidenti Osmani. Ndërkohë, deputetja britanike Alicia Kearns ka thënë se është jetike për sigurinë në Ballkan dhe Evropë që të mos lejohen aktorët armiqësor të rindezin konfliktin e Kosovë. Këto deklarime Kearns i bëri gjatë një takimi në Britani me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani. Gjithmonë kënaqësi të takohem me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani për të diskutuar për sigurinë dhe stabilitetin në Ballkan dhe Evropë. Ajo është me të vërtetë një fuqi dhe është jetike që të mos lejojmë aktorët armiqësor të rindezin konfliktin e Kosovë, ka shkruar Kearns në Facebook. Osmani mori pjesë në samitin e Komunitetit Politik Evropian në Britani. Edicionin e vazhdojmë me lajmet e tjera. Partia Demokratike e Kosovës ka kërkuar dorëheqjen e ministrës drejtësisë Albulena Haxhiu, duke i bërë thirrje prokurorisë speciale që me njëherë të ftojë atë në intervistim për të sqaruar deklaratët e saj të fundit në lidhje me arratisjen e të burgosurve nga burgjet e Kosovës. Antari i kryesisë PDK-s Përparim Gruda në një konferencë për medje tha se kjo situatë është e pa precedent që tregon dështimin e ministrës Haxhiu. PDK-ja në opozit kërkon dorëheqjen e ministrës së drejtësisë Albulena Haxhiu dhe intervistimin e saj nga prokuroria. Kërkesa vjen pasi ministrja Haxhiu në një postim në rrjetet sociale deklaroi se arratisjet e fundit nga burgjet e Kosovës, përfshirë edhe ajo e Faton Hajrizit, janë lehtësuar dhe organizuar nga Serbia. Kjo deklaratë për Partinë Demokratike të Kosovës përbën një dorëzim të ministrës së drejtësisë përballë detyrimeve që ka ndaj kushtetutës, ligjit dhe qytetarëve të Kosovës. Kjo është një shpërfaqje e pa precedent e inkompetencës, pa përgjegjësisë dhe dështimit të plot të ministrës së drejtësisë në detyrën e saj. Në PDK deklarojnë se është fatkeqësi që deri më tash nuk ka ardhur asnjë përgjigje, asnjë mas dhe asnjë përgjegjësi nga Ministria e Drejtësisë. Pas dështimeve të një pasnjëshme të kësaj ministre në realizimin e vetingut, reformës në këshillin prokurorial, hartimit të shumë ligjeve ndeshme kushtetutën e Kosovës, deklaratave skandaloze mbi përfshirjen pra të Serbisë në shërbimin korrektues të Kosovës, në emër të Partisë Demokratike të Kosovës kërkojmë dorëheqjen e menjëhershme të ministres së drejtësisë për t'i hapur rrugë reformave të nevojshme në sistemin e drejtësisë dhe për të kthyer sigurinë në burgjet e Kosovës në shërbimin korrektues të Kosovës. Nga partia më e madhe opozitare në vend, deklarojnë se Kosova ka nevojë për një drejtim të ri në fushën e drejtësisë, që do t'ju garantojë sigurinë qytetarëve, respektimin e ligjit dhe kthimin e besimit të publikut në sistemin e drejtësisë. Tre persona janë vrarë të shtunën në mbrëmje në një lokal në Memalia të Shqipërisë. Në një sulm me armë zjarri ka njoftuar policia, derisa një tjetër ka mbetur i plagosur rënd. Kronike e përgatitur nga kolegët tanë të Radiotelevizionit Shqiptar. Një atentat i trefish dhe një tjetër i plagosur ndodhi në orët e vona të së shtunës në Memalia, në lagje numër 3, që ndodhet pranë bashkisë këtij qyteti. Shqyqo Kalejmi 74 vjeç, Marcel Qela 27 dhe Gledjo Muka 36 janë tre viktimat e atentatit të orës 23.20 minuta, kurse i plagosur ka mbetur Artur Kalejmi 57 vjeç, që ndodhet në gjendje të rëndë. Të dhënat e para tregojnë se objektivi atentatit janë pjestarët e fisit Kalejmi dhe bëhet fjalë për 74 vjeçarin Shqyqo Kalejmi, babai Andrea Kalejmit, i dyshuar për përfshirje në vrasjen e biznesmenit Edmond Papa në dhjetor të vitit 2022, ndërsa dy personat të cilët kanë humbur jetën si pasojë atentatit
janë kamarieri dhe një klient në lokal. Autorët e vrasjes së tre fisht ende nuk janë identifikuar, nërsa blute i Gjirokastrës në njoftimin për gazetarët informuan se nga veprimet e para hetimore, autorët me njëherë pas ngjarjes janë larguar me shpejtësi në drejtim të Mallakastrës me një automjet të cilin dyshojnë se e kanë djegur në fshatin Bejaj. Forcat kombëtare të sigurisë dhe rënëas, sipas policisë së Gjirokastrës, kanë shkuar në vendin ku gjetën automjetin ende në flak, e më pas kanë rrethuar zonën për të vijuar kontrollin për kapjen e autorëve, ndërkohë që policia vijon operacionin për të bërë të mundur identifikimin dhe kapjen e vrasësve. Edicionin e vazhdojmë me një lajm nga qendra kombëtare për menaxhim kufitar, e cila ka njoftuar për gjendjen për pikat kufitare të Kosovës. Në pikën kufitare në Merdar, pritjet për të hyrë në Kosovë janë mbi 1 orë e gjysmë, kurse kolona është deri në 400 metra. Po ashtu pritje ka edhe te pika kufitare dhe Ujbard, por vetëm deri në 20 minuta. Ministri i Financave Hekuran Murati ka thënë se javën e kaluar, Banka Qendrore e Kosovës ka transferuar në llogarinë e qeverisë 10.38 milion euro në kuadër të ndarjes së fitimit vjetor. Sipas tij, kjo është hera e parë që nga shpallja e pavarësisë. Edhe një lajm i mirë, kjo shënon herën e parë në historikun e ri të shtetit ton pas pavarësimit që një transfer i tillë është mundësuar falë performancës së mirë financiare të investimeve të BÇK-s, ka shkruar Murati. Në Galerinë Kombëtare, mëngjesin e sotëm, kryeministri Albin Kurti vizitoi ekspozitën personale Ullët që më njohin të artistit Ron Qena, të kuruar nga Lulzim Zeqiri. Ekspozita e artistit përbëhet nga 39 piktura të punuara në vaj, të cilat shfaqin përjetime e emocionet autorit në qytetet e Prishtinës, Berlinit, Shkodrës e Bremenit. Duke par nga afër punimet e artistit, Kurti vlerësoi filozofin artistike të Ron Qenës të shprehur për me stilit dhe qasjes së tij në veprat e punuara me reflektime kujdes në çdo detaj. Izraeli ka nisur sulme ajrore kundër caqeve në Jemen, përfshirë portin Hodeid, pasi një fluturake pa pilot e lansuar nga kryengritësit Huthi të Jemenit, godite një ndërtesë në Tel Aviv. Forcat izraelite kanë kryer sulme ajrore kundër caqeve të kryengritësve Huthi në Jemen, një ditë pasi që një fluturake pa pilot e nisur nga Huthit, goditi një ndërtesë në Tel Aviv duke vrarë një person dhe duke plagosur 8 të tjerë. Edhe pse në të kaluarën, Huthit ka nisur një numër të madh të fluturakeve pa pilot dhe raketeve balistike drejt Izraelit. Kjo është hera e parë që Izraeli është përgjigjur me sulme direkte kundër caqeve të Huthive, përfshirë edhe portin Hodeida, i cili shihet si porti më i rëndësishëm në Jemen, si pas Tel Avivit, edhe pse Huthit në më parë tentuan të godasin Izraelin mbi 200 herë. Kjo ka qenë hera e parë që një sulmi tyre shkaktoi viktime izraelite, dhe Tel Avivi thotë se kjo nuk do të tolerohet. Si pas zyrtarve në Tel Aviv, sulmet ajrore u kryen, jo vetëm si kundërpërgjigje për sulmin e Huthive, por edhe si paralajmërim për të gjithë ata që mendojnë të sulmojnë Izraelin, duke shtuar se zjarri në portin Hodeida po shihet në tërë lindjen e mesme. Ndërkohë, përfaqësuesit e Huthive, të cilët thanë se Izraeli ka kryer agresion kundër Jemenit, kanë deklaruar se Tel Avivi po tenton të detyron Huthit të ndalojnë përkrahjen e tyre për palestinezët, gjë që nuk do të ndodhë. Ata shtuan edhe se do t'i përgjigjen sulmeve izraelite, por nuk precizuan se në çfarë mënyre. Njëkohësisht, është bërë ditur se forcat ajrore të Izraelit në orët e mëngjesit rrëzuan një raketë balistike që ishte lancuar nga Huthit drejt Izraelit. Së paku 12 persona kanë humbur jetën, ndërsa 33 rezultojnë të zhdukur pasi një urnë në Kinën Verilindore u rrëzua për shkak të vërshimeve të befasishme. Autoritetet në provincën kineze Shaanxi kanë njoftuar se së paku 12 persona kanë humbur jetën si pasojë e rrëzimit të një ure në afërsinë e qytetit Shangluo. Gjithashtu është raportuar se 33 persona të tjerë janë ende të pagjetur dhe se ekipet emergjente janë duke kryer kërkime intenzive për rreth urës e rrëzuar dhe përgjatë rrjedhës së lumit.
Si pas zyrtarve, ura u rëzua si pasoj e një vërshimi të befasishëm, i cili pa pritur goditi rajonin, ndërso në kohën e aksidentit në urgjindëshin 17 vetura dhe 8 kamion. Si pas zyrtarve, më shumë se 1400 shpetimtar dhe mbi 300 maqina janë duke marë pjesë në operacionet e kërkim shpetimit, por, si pas ekipeve emergjente, problemi i madh i shpetimtarve tani janë rrymatet të forta, si dhe nivellet shumë të larta të ujit, të cilat si pas tyre e vështirsojnë gjetjen e të zhdukurve. Ndoqit lajmet e orës 15:00, faleminderit për vëmendje, mirupafshim.